Unë nga zgjedhjet e ardhshme pres një stabilitet shtetëror. Pika e parë, stabiliteti shtetëror. Pika 2 është LDK-ja tjetë e para, ose tjetë më e fuqishme se ka qenë. Këtu janë synimet tona dhe këtë drejtim po mendoj që po punohet më të madhe edhe vetë si kandidat për deputet pranë Lidhjes Demokratike jam për ata që të rrisim numrin e atyre që dalin dhe që është në interes të përgjithshëm të Kosovës. Nëse Lidhja Demokratike forcohet, është interes shtetëror. Lidhja Demokratike është parti shtetëformuese, partia e cila gjitha proceset ka kalu përmes Lidhjes Demokratike dhe është e njohur para bashkisë ndërkombëtare para botës, i ka njerëz më të mirë të mundshëm, i ka familjet më të pastra të mundshme dhe ka kapacitet dhe ka vlera mbrana saj dhe është në interes tonë, si çdo herë që shtoi presidenti Ibrahim Rugova me misit përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duhet t'i ruajmë ato misi që na ka lënë presidenti dje. Është në interes tonë të përgjithshëm me rujt miqt, se me miq krijohet mohat shtëpia theke, me miq mohat edhe shteti. Prandaj Lidhja Demokratike me këtë fuqinë e vet, me këtë energjinë e vet, tani ato procese që i ka kaluar, as te një drejt tash nuk është vlerësuar që është negative. Unë kam dëshirë me ata që kundërshtojnë me u ballafaqu, me gjithë të cilin që i thotë që Lidhja Demokratike nuk ka bon për shtet, po na kem bon, unë sot ju bëj thirrje jam i gatshëm me gjithë kush do të më ndorë në ballë e mi tregu kush është Lidhja Demokratike e kush janë këta tjerë. Pa dash me ja më hu, unë çdo herë them faleminderes gjithëve për të mirë që kanë bë, kurse kur faleminderes për të keqet që kanë bë. Prandaj Lidhja Demokratike këtë mirat, tash këtë mirat që i ka bon para bashkisë ndërkombëtare është vlerësuar me notën 10. Dhe komplet çdo hap që u bon në drejtim në emër të Lidhjes Demokratike, ka emën ndërkombëtar, ka emën botë që na ka lënë presidenti dhe na do të më vazhdoj çat rrugën. Ajo që më ka shtyr mua pas një pauze të madhe është me organizue dhe gjeneratën që në heshtje janë familjet më të shëndetshme, familjet më të pastra, familjet që kanë dhënë e nuk kanë marrë, gjithçka kanë dhënë për shtetin e Kosovës e nuk kanë marrë. Unë kërkoj për atyre familje që i ngjën anë mban Kosovës me ngrit zërin se është që tash na duhet Lidhja Demokratike me u forcu. Nuk mundim si në kohën e Ibrahim Rugovës, po duhet me u forcu nëse dojmë shtetin e Kosovës. Kosovë ka nevojë për ekonomi, për zhvillim, ka nevojë në arsim, ka nevojë në shëndetësi, ka nevojë në infrastrukturë, janë met anash, janë met projekte gjys, për rini, për student, në drejtim të mëdhëm, për gjithçka ka nevojë në përmirësim. Ne jemi të interesuar për shtetin e Kosovës, që shteti i Kosovës forcohet përmes Lidhjes Demokratike. Këto po ju them se ka njerëz më të sinqert, ka njerëz akademik, hala janë afër, hala janë jo të aktivizuar, që duhet me ngjall atë shtresë, që din me bo shtet, që din me mojt familjes shnosh, dhe që është në interes tonë të përgjithshëm, edhe din mos me fyj askënd, po din me ecë përpara, po dojmë me shku në Evropë, po dojmë me pas zhvillimin ekonomik evropian, po dojmë pas familjen e shëndosh, familja është shtylla e shtetit. Familja e shëndosh, rinia e shëndosh, atëherë na i kemë punë të mirë. Na drejtim jem keq shumë, nuk kanë mendu këta para neve, kanë mendu ma shumë për interes të vetin, kanë mendu për rrugë që është e gabume, kanë mendu që me hjek për rrugës Lidhjen Demokratike me shkatru, që është gabim i madh. Lidhja Demokratike thret që të votojnë soj radhe, me 28 dhjetor të votojnë Lidhjen Demokratike, numrin 123 dhe Fatirgeci 33, po edhe shok tjerë. Unë mendoj që me Lidhjen Demokratike nuk do të zgjenihen, do të forcojmë zhvillimin ekonomik. Kem disa projekte të mëdha me miliard që ka prezantuar kryetari Jon Lumir Avdixhiku, po krejt çka është e mundshme mbrana rregullave me forcu shtetin, kush tjetër mundet ma mirë se Lidhja Demokratike. Krye me Lumir Avdixhikun edhe me 110 kandidatët e vet që i ka brenda listës, secili është më i mirë se shoqi. Prandaj ne si vëllezër jemi këtë drejtim. Nuk jemi gjë më marrë komplet ky organizim. Pushka e parë është e jonja e organizimit të Lidhjes Demokratike. Djem që i kemë qurë Shqipëri, janë tonë, ata kanë qenë Adem Jashari me Adem Dërgutin, kryetarin e Forumit Rinor, Skënderajt, degës tonë. Nëse fitojmë, unë do të jem dhe zëri i rinisë dhe studentave,
do të thotë edhe në drejtim do të jem me krejt fuqinë, do të kanë një përfaqësues drejt për drejt në Kuvendin e Kosovës, edhe i bujqësisë, se edhe këtë drejtim kemë ngecje të mëdha, i kanë derën qetë drejt për drejt natën, ditën, jam i gatshëm me i prit edhe me punu me ta për të mirën e Kosovës.